Të nderuar zonjë dhe zotëri deputet, e kërkova fjalën në fillim të seancës për t'i kujtuar këtij parlamenti që disa ditë më parë ishte data 27 qershor, e njohur nga Parlamenti i Shqipërisë me ligjin numër 7839 datë 30/6/1994 për shpallën e datës 27 qershor në kalendarin kombëtar si dita e genocidit ndaj shqiptarëve të Çamrisë nga shovinistët grek dhe ngritjen e këtij memoriali. Ky është ligji i miratuar nga Parlamenti i Shqipërisë në vitin 1994. Siç është e njohur botërisht, në fund të luftës së dytë botërore, nga 27 qershori i vitit 1944 deri në marsin e vitit 1945, mbi popullsinë Çama të pambrojtur u krye një nga genocidet dhe sfastrimet etnike nga më të pashëmbulltat në historinë e njerëzimit. 2770 jetë njerëzore u masakruan barbarisht. Dhe ata nuk u vranë në luftë, po u vranë në shtëpijat e tyre. 68 fshatra u rrafshuan dhe u dogjën, 159 fshatra të tjerë u grabitën, dhe rreth 30.000 shqiptarë Çamrisë u dëbuan nga tmerret e bandave paramilitare të Napoleon Zerbës. Rreth 2900 të tjerë vdiqën nga uria, etja dhe smundjet në një rrugtim biblik drejt Shqipërisë, dhe ata sot prehen në varrezat monumentale të Kloqërit, që shumë pak për jush i kanë vizituar. Të nderuar deputet, kjo seancë vjen pas një jave shumë të rëndësishme për ne, është ajo që ne tashmë njihet si java Çama. Java Çama është për ne kthim në testamentin e vuajtjeve të të parëve. Si asnjëherë më parë, në këtë javë un kam parë shkëlqimin e rezistencës së kësaj kauze të jashtëzakonshme të drejtave njerëzore të nëpërkëmbura, që për ne nuk është thjesht një histori, por është kujtesë që zhvillohet në tashmen që ngjarje të tilla tragjike të mos përsëriten më. Ky parlament ka nderuar kujtimin e shqiptarëve të Çamrisë çdo vit, në një akt që ne e kemi kërkuar si nderim për të rënët, por edhe si një moment që na kujton çdo vit se kemi ende mbi supe një dramë njerëzore të pazgjidhur dhe që nuk ka marrë ende drejtësi. Sot duhet t'ju kujtoj të gjithë konventet dhe aktet ndërkombëtare që janë shkelur me masakrën dhe genocidin mbi shqiptarët e Çamrisë. Konventa për parandalimin dhe dënimin e krimeve të genocidit të vitit 1945, konventa për krimet e luftës së vitit 1968 dhe konventa më e rëndësishme, bazë e shoqërive demokratike sot, konventa për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Po ja u kujtoi të gjithë nenet e dhunuara të kësaj konvente. Artikulli 2 e drejta jetës, mbron të drejtën e çdo personi për të jetuar. Ky nen është shkelur dhe është mohuar e drejta jetës mbi 5800 burrave, grave dhe fëmijëve. Artikulli 3, ndalimi i torturës, ndalon torturën dhe trajtimin dhe ndëshkimin shënjërzor apo degradues. Dëshmit gojore, ato të ushtrive aleate dhe gjithë të afërmëve tanë, dëshmojnë për dhunimin e këtij neni. Artikulli 5, liria, parashikon se gjithkush ka të drejtën e lirisë dhe të sigurisë të personit. Rreth 30.000 persona u shtrënguan të shpërngulen në kushtet e terrorit, ndaj dhe ky nen është dënuar. Artikulli 9, liria e ndërgjegjes dhe e fesë. Shqiptarët u dënuan për shkak të qenies së tyre shqiptar dhe të besimit në Zot, të cilët ata i përkisnin. Artikulli 14, ndalimi diskriminimit. Ndalon diskriminimin në bazë të gjinisë, racës, ngjyrës, gjuhës, fesë, mendimeve politike e tjerë. E pra, shqiptarët e Çamrisë, Çamria dhe Kosova u sakrifikuan në vitin 1913, pikërisht për këtë Shqipëri politike që ne kemi sot dhe që ju në këtë sallë jeni deputet të Parlamentit të Shqipërisë. Artikulli 1 i Konventës të Këshillit të Evropës, pjesë cilës është dhe Shqipëria dhe Greqia. E drejta e pronës garanton të drejtën e gëzimit paqësor të sendeve në pronësi, brenda apo jashtë vendit. Ky nen u dhunua. Shqiptarët e Çamrisë sot e kësaj dite nuk gëzojnë dot pronat e tyre të rrëmbyra me mekanizma jashtëligjor,
nga shteti I atëhershëm dhe të mbajtur edhe sot peng nga shteti I sotëm grek. Në fakt, shteti I sotëm grek ka një përgjigje foshnjërake dhe jo serioze, që po e përsërit shpesh në të gjithë takimet zyrtare. Ne këtë çështje nuk e njohim. Kjo çështje nuk ekziston. E pa dëgjuar asnjëherë në ndonjë memorie diplomatike shpreha që kjo çështje dhe ju nuk ekzistoni. E thënë kështu, më kujton atë njeriu që fut gishtat në vesh, e mbyll syt dhe refuzon të dëgjojë dhe të shikojë të vërtetën që ekziston, pavarësisht nga ai. Kur ne themi që çështja çame është një çështje politike dhe të drejtave universale të njeriu, ne kemi të bëjmë me disa komponentë të saj, dhe unë dua t'i drejtohem nga kjo sallë, kush nuk ekziston. Po e nis nga vetja. Unë quhem Shpëtim Hysni Idrizi. Babai im u dëbua në moshën 2 vjeçare nga Margulliçi. Sot jam në parlamentin e Shqipërisë dhe kërkoj drejtësi për familjen time, por edhe për ata mira shqiptar, të cilët ndjehen fikën në palc. Pra, besoj që jam para jush dhe unë ekzistoj. Edhe sikur 1000 herë me gishtat në vesh për të mos dëgjuar dhe shikuar, unë prap jam këtë foltore si deputet I Parlamentit Shqipërisë për t'jo kujtuar që unë ekzistoj. Por si unë në këtë sallë, janë të paktën edhe 5 deputet tjerë që kanë gjak qam dhe që ekzistoj. Në këtë vend janë më shumë se 200.000 shqiptarë qamërisë që kanë në dejet e tyre gjakun dhe mbajnë mbi vete historinë e qamërisë dhe ata ekzistojnë. Dhe ne shqiptarët e qamërisë nuk jemi rastësisht këtu, sepse shtëpitë tona janë në qamëri. Por ne jemi këtu si pasardhës të atyre që u vranë, u masakruan, u dëbuan, vetëm sepse ishin shqiptarë. Miqtë e mi, madje mund t'ju them që kaq ekzistojnë, sa që ju e dini shumë mirë se vetëm zgjedhjet e fundit ishin mbi 30 kandidat për deputet qam nga të gjitha forcat politike vetëm në 5 qarqe. Dhe ju e dini mirë që logjika elektorale përgënjeshtron çdo klishe politike. Prandaj ky arsyetim jo serioz I pakuptimit I diplomacisë fqinje kërkon një përgjigje serioze larg folklorizmave, por me një synim të qartë, thjesht dhe vetëm respektimin e të drejtave të njeriu. Dhe unë do mundohem këtu që të jap edhe disa zgjidhje për këtë gjë, sepse nuk mund të jemi do të qëndrojmë që njëra parë sot ekzistojmë, para tjetër thot çfarë bëjmë nëse ata thonë që nuk ekzistojmë. Po e nis nga e para, respektimi I drejtës së jetës. Mbi 5800 jetë të prera në mes, ande edhe këtej kufirit. Kurse për satrapin Napoleon Zerva në Greqi, ai që masakroi me dhjetra mijëra burra dhe gra dhe fëmijë, ka sot disa përmendore në vendin fqinj. Dhe prandaj unë dua të jem sot ndryshe nga herët e tjera dhe të propozoj dhe disa zgjidhje racionale. Ne kemi kërkuar dënimin e genocidit dhe të spastrimit etnik. Këto janë krime që nuk parashkruhen dhe dënohen nga konventat ndërkombëtare ku ne dhe Greqia jemi pjesë. Besoj që gjithë pat lajme dje që dje u arrestua një nazist në moshën 101 vjeçare. Kryetari I gjykatës ju drejtua. Këto janë krime kundër njerëzimit dhe asnjë shoqëri e civilizuar nuk mund t'i tolerojë. Ne kërkojmë nga Greqia një falje publike që ne shqiptarët e qamërisë të kemi mundësi të falim. Ne nuk e bëjmë përgjegjës shtetin grek të sotëm për atë që ka ndodhur në kontekstin e kohës. Dhe kërkosh një falje nuk është ndonjë tabu e asë ndonjë akt që s'ka ndodhur ndonjëherë. Ka precedent të mëparshëm dhe unë po I kujtoj vetëm dy. Presidenti Çekis Vaclav Havel, ky korifej I humanizmit, kërkoi falje publike për dënimin kolektiv të gjermanëve të Sudeteve pas luftës së dytë botërore. Po doni, po ju marr nga historia edhe një shembull atipik. Madje edhe Rushovi kërkoi falje publike për tartarët e Krimes të dëbuar nga Stalini. E drejta tjetër, e drejta për të pasur një varr si për çdo njerëz që lën këtë botë. Në vitin e largët 1991, në takimin e babait të kryeministit sotëm Greqisë, Mitsotakis I parë, bashkë me kryeministrin Meksi,
jo vetëm që u diskutuar për çështjen e çamrisë, por u ra dakord që të ngreheshin komisionet mikse dhe të ndërtoheshin varrezat për partizanët çam të batalionit Aridemi në Greqi. Unë se di çfarë dosje ka ministria jonë e jashtme. Por sigurisht jam ndier i keqardhur kur një ndër ministrat e jashtëm më thotë, "Shpëtim, dosja për çamrin ministrisë e jashtme është dukur." Dhe unë kam gjetë një dosje vetëm me dy fletë. Sot ne kemi varrezët e ushtarëve të grekë, të cilët u ngritën në kundërshtim edhe me frymën e Konventës së Gjenevës të vitit 1949 për të drejtën humane të luftës, e cila ndryshe nga konventat mas luftës parë botërore, parashikonte që pasi të kryej procesi biologjik i dekompozimit të trupave, ti ktheheshin në adhëheun e tyre. Para disa ditësh në këtë foltore, një zonjë dhe historiane e nderuar foli para nesh anëtarëve të Komitetit Shqiptarëve të Çamrisë. Dhe ajo tha një vërtetë pa njohur për ne. Tha, me sa di unë, grekët i kanë marrë dhe i kanë zhvarrosur të gjithë ushtarët gjatë kohës që ky proces u krye edhe për italianët. Tani miqtë e mi, unë e di që shërnajat e ditës ne na ngërthejmë me njëri tjetrin. Por unë vë kërkoj që ne të kuptojmë që për te i kësaj, ne duhet jemi gjithë bashkë kur flitet për interesin kombëtar. E them këtë gjë për të kuptuar që çështja e shqiptarëve të çamrisë nuk është çështje e një komuniteti, është çështje e të gjithë shqiptarëve. Sepse unë nuk mundet ta pranoj dot sot që ndoshta shumë nga ju nuk e njohin historinë e çamrisë. Do doja që të isha shumë i gabuar për këtë gjë, sepse ndryshe do më duhej që në çdo seancë të këtij parlamentit të merrej dhe të lexoja historinë e çamrisë. Ashtu siç jam shumë i njohës shumë për jush që na përkrahin, na mbështetin, por ne s'mund të intimidohemi më për çështje të tilla të interesit kombëtar. Sepse shumë na thonë që na thosin bashkëpunëtor, ka një ligj lufte, pronat kërkojnë gjykatë, nuk ekzistoni, nuk mund të jetë kjo gjuha që mund të flitet në parlamentin e Shqipërisë. Besoj që edhe për këtë që ndodh në Ukrainë, parlamenti i Shqipërisë duhet merrte sipas nesh dy akte. E para, ti kërkon te Greqisë, ti drejtohej parlamentit Greqisë që të hiqte ligjin e luftës me Shqipërinë. Një apendiks që siç e kanë quajtur dhe ministrat e jashtëm të Greqisë, një marrëdhënie historike, por që ka vite e vite që na premtohet që do të hiqet. E dëgjova kryeministën e Shqipërisë, me të drejtë, ndoshta stili mund të ishte ndryshe, që i drejtohej 28 liderave të BE-s dhe i thoshte si është e mundur që një antar i NATO-s mban peng dy antar të NATO-s. Sot që unë po flas në këtë foltore, kryeministri i Shqipërisë ndodhet në samitin e NATO-s. Në krah ka kryeministrin Mitsotakis të Greqisë. Besoj është vendi për të thënë që si është e mundur dhe ta ngrej zërin për këtë gjë që në samitin e NATO-s ne jemi ulë dy antarë të NATO-s ngjitur me njëri tjetrin, ndërkohë që ka një ligj lufte me Shqipërinë. Dhe që ta dini ju gjithë bashkë se më duket sikur nganjëherë jemi gati ta justifikojmë Greqinë. Ligji i luftës me Shqipërinë nuk ka të bëjë me çështjen e pronave të shqiptarëve të çamrisë. Ne nuk kërkojmë pronat, as komisionin e kthimit të pronave. Është një ndër apendikset, sepse ka me 10 efekte të këtij ligji dhe në radhë parë nuk mund të kesh një ligj lufte, një traktat miqësie. Nuk mund të thuash një partner strategjik dhe nga krahu tjetër ke një ligj lufte me vendin fqinj. Ashtu siç bashkëpunëtor e bashkëpunëtor, a e dini ju nga historia, miqtë e mi, se kush e fitoi luftën në Greqi? Nuk e fituan partizanët, por në luftën civile, ata që deri dje ishin bashkëpunëtor gjermanët, arritën dhe i sollën partizanët grek në malet e Gramozit. Sepse konferenca e Tahranit dhe Jaltës e la Greqinë nën influencën britanike. Ashtu siç dihet dhe rrështimi shqiptarëve të çamrisë me dy batalione partizane, me ata Alidemi në çamri dhe me batalionin Çamria në Konispol. Apo më duhet të kujtoj ca fakte historike, që qeveria fashiste e Metaksajt e keni në gjithë librat e historisë dhe me përshëndetin fashiste. Ishte e vetmja qeveri në Europë që i tha po dhe përshëndeti
pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste, sepse priste zbatimin e projektit dhe të marrëveshjes Titanit Venizelos për coptimin e Shqipërisë, por e psoi vetë. Tani ç'a vendimi ne? Që harrojmë ponë e Greqisë për pushtimin e Shqipërisë dhe festojmë në Shqipërinë jo në Greqisë për fashistët, për pushtimin e fashistëve. Sigurisht që ne nuk mund të rrim dot në këto dikotomi dhe kontradita. Por këtë debat ne nuk mund ta vazhdojmë si politikan. Pra, ne e the del president, kryeministri thot, këto që ekzistojnë janë bashkëpunëtorës, janë, ne nxjerrim pushkët e batalionit Çamria edhe të Alidemit. Unë për këtë ju propozoj një qeverisë një zgjidhje më racionale. Këtë ne nuk duhet ta lëmë në një debat politikanësh. Prandaj unë propozoj që të ngrihet një komision dypalësh me akademik, historian, jurist dhe debaton ata mbi faktet historike. Ne pranojmë vendimin e tyre. Janë ngrit komisione mikse për shumë gjëra, madje edhe për rishikimin e teksteve shkollore. Sigurisht nuk e di deri ku kanë arritur, por absolutisht nuk mund të barazojnë Çamrin me Vorëpirin. Shumë nga ju me drejt dhe ne krenohemi për heroin ton kombëtar Skënderbeu. Por sot rasti t'ju kujtoj që titulli zyrtar i Skënderbeut ishte Zoti i Arbrit dhe Princi i Pirit. Madje edhe për krenarja e tij vin nga Princi i Pirit. Sepse edhe kur Iliria u pushtua nga romakët, të gjithë trevat shqiptare ishin atë që quhet Epiri i Ri. Pra, vetëm kështu ne mund të fillojmë të demontojmë ras pas rasi, element pas elementit, atë që përbëjnë çështjen e shqiptarëve të Çamrisë. Të vim këtë çështje e pronave, që thash një drejt që vjen edhe nga konventat. Ne kemi gjitha dokumentat pronësore, por jo thash dhe herë, ne kërkojmë drejtësi falje, kërkojmë drejtësi për mira viktima, kërkojmë drejtësi për pse ne jemi këtu, dhe një falje publike njerëzore. Po me që po na thonë për pronat, po vazhdo të jap një zgjidhje edhe për çështjen e pronave. Na thonë, shkoni në gjykatat greke. Pastaj na thonë që jeni bashkëpunëtor. Pastaj na thonë që ka një ligj lufte. Atëre, unë po propozoj një zgjidhje më të thjeshtë dhe real. Po, ne shqiptarët e Çamrisë të shkojmë, të aplikojmë në gjykatat greke, ndërkombëtare po doni, por të asistuar nga avokati i shtetit dhe nga avokati i popullit, si shtetas shqiptar. Jemi gati t'ju asistojmë për këtë edhe me studiot ndërkombëtare të specializuara. Të nderuar deputet, këtë precedent besoj që po e përdorim edhe për çështën e detit, pra shkojmë në gjykatë ndërkombëtare, jemi plotësisht dakord që mos ta mbajmë retorikën këtu, ne ekzistojmë, ishin kështu apo ishin ashtu. Një çështje tjetër që ne na preokupon është çështja e lëvizjes lirë të njerëzve. Në këtë foltore, para disa ditëve, një mjek i nderuar Tasim Demi doli në këtë foltore dhe tha: "Unë kam ikë 2 muajsh. Brenda një dite humba babai, nënën, gjallarët, tezët, gjithë familjen. Mas shumë viteve, doja që të shkoja të shifja edhe një herë shtëpinë e mia, pavarësisht se ishin gërmad. Më ndaluan kufi dhe më vunë shënimin i rrezikshëm për Greqinë." Sigurisht që raste të tilla ka plot. Tani, dorin themi që çfarë do bëjmë me këto raste? Padyshim që ne jemi gati t'i japim ministrisë të jashtme, t'i japim ministrit të rendit të gjitha rastet e tilla dhe sigurisht që kur ulen me palën greke, nuk besoj që flasin vetëm i fjalë me ta, që çamat ekzistojnë, po ulen për gjithë gjërat e tjera dhe bën mirë. Dhe sigurisht që këto janë raste që ne mund t'ja paraqisim shumë mirë. Pra, në qofë se nuk doni, zdoni t'a përdoni çështjen çame, sa herë që të duhet e thoni, dhe sa herë që s'ju duhet heshti, kuptoni që zgjidhjet janë aty. Dhe ne jemi gati të ulemi, edhe me ju, pra me qeverinë, por edhe me palën greke që t'ju ndihmojmë, t'ju asistojmë, edhe me dokumenta, edhe me fakte. Se këtu ndodhi gjë e çuditshme. Ne ja kemi kërkuar të Greqisë këtë gjë. Mirë, Greqia sulet me ne. Po unë se kuptoj që pse nuk ulet apo me shoqatën Çamria autoritetet tona. Ja kam kërkuar ministrit të jashtëm Bushati zyrtarisht
që takohemi, t'ju japim dhe ne arsyetime, na thoni si dhe e shihni këtë gjë. Unë kam bajtur shumë fjalime në këtë foltore. Sigurisht që do doje që ky mos ishte fjalimi I radhës. Unë do e mbyll këtë fjalë me një ngjarje prapë të rrëfyer në këtë sallë. Aty ku është Ulta Ulandi çik ngjitur, gruaja e këtij zotërisë apo thash Tasim Demit, na kërkoi fjalën. Ishte embesa e Rauficës. Një diplomati par excellence që ka mbrojtur kufit dhe integritetin territorial të Shqipërisë. Dhe ajo tha diçka që besoj që ja vlen që ta dëgjoni edhe ju. Dhe jom kot kur delegacioni shqiptar përbëj nga Turhan Pasha, kryeministri I qeverisë së Durrësit, dhe nga shumë korifej tjerë, kur shkoi delegacioni shqiptar, kryetar vun Luigi Bumçi, çamrin e ka mbrojtur par excellence Mihal Turtulli. Prandaj janë drejtuar shumë herë duke I thënë edhe diplomacisë shqiptare, doni ta gjeni kurajën, arsyen e keni tek Rauficu, e keni tek Medifrashën. Po doni dhe ke Fanoli në mbrojtjen excellente që I kanë bërë çamrisë në Gjenevë në lidhjen e kombëve. Po për të kthyer ke historia e Rauficës. Ajo thotë që në momentin që në konferencën e Parisit diskutoheshin jo vetëm çamria dhe Kosova, po edhe vurja e Pirit, Raufico I ra në gjunjë sekretarit të shtetit italian dhe I tha, ju lutem zotri, na shpëtoni çamrin. Unë sot miqtë e mi, nuk do t'ju ulem në gjunjë, por do t'ju kërkoj gjithë që të ngrihemi bashkë në këmbë dhe të kërkojmë respektin për veten, respektin për këtë parlament, respektin për historinë tonë, edhe në mbrojtje të të drejtave universale të njeriu. Sepse ndryshe, ashtu si thotë Rauficu, brezët e arshëm nuk do të na e falin edhe në varr dhe do të na gjejn me fytyrën dhe me zemrën nga çamria. Unë kam bajtur këtë fjalë para jush, sepse shumë për jush ju njoh. Dhe e di shumë mirë edhe çfarë mendoni. Dhe besoj shumë, parësish nga shernajat midis nesh, që ky është vendi I turdhve dhe ne e dimë të bashkohemi për interesin kombëtar. Në fund fjalës time, unë dua t'ju kërkoj dhe kërkoj edhe lejen e kryetarës kuvendit që ne të mbajmë një minutë heshtje. Me lejen tuaj, zonë kryetar. Faleminderit zoti Idrizi, besoj që në detyrim të historisë, edhe në detyrim të ligjit 7839 të vitit 94, I cili e përcakton datën 27 qershor si një datë të përkujtimit të të gjithë viktimave të genocidit ndaj shqiptarëve të çamrisë, në nderim të atyre jetëve të humbura, por edhe në respekt të dinjitetit tonë si komb, ju ftoj që të mbajmë një minutë heshtje. Faleminderit. I paruar kujtimi tyre. Faleminderit, kolegë. Në emër të gjithë shqiptarëve të çamrisë, faleminderit dhe ju jap shumë mirënjohës.